Ja, ky. Ja, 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 çka bjeri Bjondës. O, mirë, ja ku e ke. Thash, ja ku e ke bjeri ti, thash unë. Ajo thotë e the ti. Jo. Dëgjova ty, vazhdo bjeri Bjondës. Thank you, thank Ke you. pra vllajën e madh aty shko thuj. O, vlla, kupton që e rran sy për sy si Stenaldo. Po ju dëgjoja çfarë muhabeti po Ky bëni. mor. O tani. E kapi më Se live kjo. Kam halle të tjera momentalisht në kokë. Ma thuaj pak, lutem. Të thash Se të unë ty. dëgjova shumë mirë. Unë Se të nuk thash- po i dal fare në mbrojtje aty, tani po e dëgjova që nuk tha gjë. Asi gjë Ai s'ta- ka gabim që ma ka nxjerr të bjondja bjondja. Këtu se un kam Unë emër dhe thash kam bjeri Bjondës Unë apo kam ky? identitet këtu, okay? Hajde me mu shumë, vllai. Jo, jo, nuk vi fare. Këtu sqaroj se jo, jo, jo. Këtu e dhe fjalën. Tani, e dhe fjalën këtu mbaje këtu. Mos mi kështu. Ja s'paske kjallçe. Mos më ik Ty paske kështu. regret. Jo, jo, se erdha me të pari S'paske me në dhomë. kjallçe. Erdha të pari aty, unë të flisja me ty dhe kur nisa të flisja unike. Hajde me mu. Kur të kesh arsyetim, çfarë do me thënë me fjalën bjeri, atëherë flasim bashkë. E kapi keq. E kapi, e kapi red handed e kapi vlla. Me dorë të kuqe e kapi. Ha ma leheti, po ma. I ke Kapi thonë- keq fare. i ke Tani thonë më Bjondës. justifiko, gjej në kuptimin e fjalës bjeri, atë bëj. Mos e justifiko Ore, kot. ktheva kokën, Mos kujtova e se ishte justifiko, tilla. ore të dëgjoj, e thash kupton. prandaj, mendove që ishte Selini, prandaj e the atë fjalë. Turp, akoma më shumë turp. Akoma më shumë turp. Me këtë s'do të kish.